Nga katedralja ortodokse në Tiranë, presidenti i vendit Ilir Meta ka uruar të gjithë besimtarët e krishterë me rastin e krishtlindjeve. Sipas Metës, në këto ditë të vështira për Shqipërinë, le të jetë kjo një fest, një motivim për më shumë solidaritet me ata të cilët kanë nevojë. Kreu i shtetit Ilir Meta vizitoi sot qendrën sinodike të katedrales ortodokse Ngjatja e Krishtit, nga ku uroi dhe të gjithë besimtarët për krishtlindje. Presidenti bëri thirrje për reflektim, ndërsa tha se kjo ditë le të jetë një ditë shpresë në mënyrë që të kemi një Shqipëri më të qëndrueshme, më njerëzore, më dinjitoze dhe më të bekat. Ishte kënaqësi e veçantë për të uruar për trëmturinë e tij, kreu në kishës sonë ortodokse, për të ditë shpresë të bekuar, njëkohësisht për të uruar gjithë besimtarët ortodokse dhe të krishterë, po edhe të gjithë shqiptarët, le të jetë kjo një ditë shpresë, një ditë solidariteti, një ditë sidomos për të reflektuar dhe më shumë dhe për të kthyer sytë dhe për të shtrirë dorën dhe atyre që ka nevojë për më shumë ndihmë, mbështetje dhe përfshirje në shoqërinë tonë, që ka nevojë për më shumë ngrohtësi dhe dashuri, në mënyrë që të kemi një Shqipëri më të qëndrueshme, më njerëzore, më dinjitoze, edhe më të begatë. Faleminderit. Faleminderit.